Pse Kurani arabisht, thonë disa njerëz, nuk zbriti në shqip? E bukur kjo si pyetje faktikisht, unë do t'i përgjigjesh kësaj pyetje me një pyetje tjetër. Nëse ne do të takojmë një shqiptar para 300 vjetësh, mund të merremi vesh me të pa një albanolog? Do ishte shumë e vështirë, sepse gjitha gjuhët e botës kanë pësuar evolim dhe ecin edhe evolojnë. Gjuha arabe ka një specifik veçantë, sa më pas të kthehesh në të, aq më elekuent, aq më i fortë bëhesh kur flet. Për këtë arsye gjuha arabe ka një rregull, thjesht edhe për teleshikuesit që ta dinë. Deri në vitin 150 të Hijretit, pra pas vdekjes Profetit Islam, nëpër qytete gjuha arabe merret si bazë. Nëpër malësira dhe nëpër zona rurale deri në vitin 300 të Hijretit. Domethënë, ti nuk mund të argumentohesh mbi gjuhën arabe nëse ka kaluar vitin 150 në qytete si Bagdadi, Damasku e kështu me radhë, dhe nëpër fshatra dhe nëpër zona të thella deri në vitin 300 të Hijretit. Pra çdo gjë që vjen mbas këtyre 2 viteve është jo arabishte e pastër. Domethënë, ky është një nga sekretet dhe unë gjithmonë, domethënë, e kam potenciuar kur kam qenë student siri. Një nga librat më të mirë që kemi mësuar për foljet dhe zgjedhimin e foljes në gjuhën arabe ka qenë një le të themi gjuhëtari katolik i Libanit. Dhe në fund të librit referencat. Ai ishte katolik, domethënë nga katolikët e Libanit. Në fund fare të librit referencat, një thoshte El Quranul Kerim. Pra baza e ruajtjes gjuhës arabe. Sepse konsiderohet një nga bazat e ruajtjes gjuhës arabe, domethënë. Siç ne kemi me Shani Gjambuzovën. Arsyeja e dytë është unifikimi. Që do të thotë, erdhi një amerikan në Tiranë dhe do të fali namaz ke xhamia Din Hoxha apo te xhamia Tabakva apo kudo. Tani nëse namazi do të ishte në gjuhë shqipe, amerikani është i përjashtuar, gjermani është i përjashtuar, greku është i përjashtuar, turku është i përjashtuar. Atëherë është përzgjedhur gjuha standarde e cila nuk pëson evolucion dhe evolim, në mënyrë që njerëzit të kenë një gjuhë të unifikuar, pra për sa i përket adhurimit. Për këtë arsye, ti mund të falësh dhe shqip, mund të lutesh në sejdë, mund të bësh dua, mund të bësh shumë gjëra në gjuhën shqipe, mirë po disa formula në namaz duhen të thënë arabisht. Kështu edhe ezani thuhet në arabisht në mënyrë që kushdo që dëgjon të kuptojë se çfarë po thotë. Kemi një musliman japonez ka ardhur në Tiranë. Çfarë do të kuptonte ai për ezanin nëse ezani do të ishte në gjuhën shqipe? A si do të ishte i qetë që duhet më falte kjo xhamia, është në rregull, domethënë, apo është ndonjë islam ku dëgjon që s'ka të bëjë me islamin e vërtet sipas tij. Atëherë, ky është sinjali. Dëgjove ezanin, është në rregull. U futen në xhami dhe u falen gjithë me ato formulat që ti di dhe gjithë bota islame i di, do të thotë se je në rregull.